Një status të përgoditës I Romeo Veshaj që dje tashmë për kë e kam, Einxhel, me sa duket, ka shpalur një luft me zvëlezërve Veshaj. Por si do t'jetë këtë dy luftim? Kjo mbetet për t'u parë. Ai ka postuar dy duar ku njëra është në formën e gjarprit që kafshon dorën tjetër, e cila është munduar ta ndihmoj në momente të vështira dhe padyshim. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Që kjo I përket situatës së Donaldit dhe Einxhel, debati I tyre u bë live në emisionin e së martës, ku përfshiu shumë personazhe të njohur. Ndërto, ka qenë dhe Romeo Veshaj, I cili ka qenë përfshirë në këtë debat mes Donaldit dhe Einxhel, por padyshim ai mbron versionin më original, versionin e Donaldit, I cili ka thënë vetëm të vërtetën dhe duket se Einxhel po godet pas shpine dorën që e ndihmoi dikur. Thank you.